Nis takimi për të definuar procedurat e pranim dorëzimit të postit të kryetarit të Këshillit Kombëtar Shqiptar. Gali Beqiri po numëronte minutat e fundit, ndërsa Jonuz Musliu po fillon një sfidë të re. Takimi fillon dhe nis muhabeti, por që Gali Beqiri fillon të shprehë mbledhje ndaj medjave. E për një moment dëgjojmë fyerje ndaj kryeredaktorit Hasan Hasani. Por, kur takimi përfundon, gazetari Hasan Hasani kërkon sqarime nga Gali Beqiri. Por ky fundit mohon të ketë bërë ndonjë fyerje. Zotë Beqiri, thasë se nuk ka pas sot asnjë të keqe. Çfarë të keqe ka pas me gazetarët ditën e seancës konstitutive, sepse dëgjojmë disa fjalë që ka pas gazetar kuaj që kanë qenë këtu atë ditë. Është që shtall apo institucion? Kush ka thonë këtu? Sot po sa dëgjojmë. Jash. Disa fyerje në emër të gazetarëve. Jo, është pyetje hipotetike, të cilën nuk më të përgjigje kësaj pyetje. S'është nivelit, s'është nivelit, po besoj s'është nivelit, sa për këtë që është mundon të më thirrni në studion e juve të jap shërbime për këtë punë. Do të thonë nuk është nivelit që të bëhet kjo punë, por mendimi juaj është kësaj, për pyetja juaj është se mund ta prashoni, por unë nuk kam përgjigje për këtë pyetje. Pas konferencës, Hasan Hasani kërkon nga Beqiri pse fyu, duke i thënë se ka fakte për atë që ndodhi, por a i akthe në këtë mënyrë, bile duke shtuar dozën e fyerjeve. Ja po për gjeronë e shpionit, për s'kanë ndëgju, nëse këtë të gjithë. Jo, nëse kena punë, në shpion fjera, në kena punë obligatikë. Në kena shpion, në kena shpion, në kena shpion, në raportojmë në shketë punë, në se kumpira të gjithë, në bëjmë kronika, lojme, në shketë e kena. Bëjmë kronika, po kronika të të qënë pavend dhe në kone qitën. Cilë të qënë pavend? Që ku thënë kari, që ku të mërë mërë? Se vërdetojmë ata kitonë, atë kitonë. Po të ku shjeti me vërdetur, e? Po unë jam gazetar, por të them. Ti je gazetar, por ti mund të kush kush ka më, po unë jam gazetar. Jo, është vetëm fakte fort. Po ti fakte çfarë? Po ne kemi fakte të gjitha. Po unë do të them. Ti po të më bash komo me mua, a shëllën po fakte. Po unë ti po, po unë po them kali, unë po them ti. Ja bull me. Po vinë të thon kali. A po thon kali ti? Po unë ti po. Ku unë? Unë do të them po ta gaj. Unë po na kali ti. Kryeredaktori Hasan Hasani thot se fyerjet e sotme të Beqirit i kanë dëgjuar të gjithë kolegët që po përcillnin këtë ngjarje. A i kërkon që akti sotëm të dënohet nga shoqatat e gazetarve. Fyra dëgjohet qartë që Zoti Beqiri adreson e emrën tim, shihet qartë që nuk ka të bëj me fjalë miradie, por fjalë fyese. Unë kam kërkuar shqenim nga Zoti Beqiri pse këto akuza po këto fyri janë adresuar në emrin tim personal, me gjithë ata i kamuar një gjithë të tilë. Pas konferences përsëri kam kërkuar që a i të masqaroj se cili ka qenë motivi për këtë fyerje, ndërkaq i kam thënë se kemi fakte për atë çfarë ka thënë ai. Ai ka vazhduar me të njëjtin fyerje duke thënë se mos jeti ndonjë spion. Unë i kam thënë se kjo është një detyrë jone dhe gazetarëve. Vërtet jam ndier keq sepse gjithë kolegët kanë qenë prezente dhe kanë dëgjuar çfarë ka thënë Zoti Beqiri për mua dhe shpresoj që ky akt dënohet nga të gjithë. Redaksia e Radio Televizionit Preshevë pas këtij momenti është adresuar shoqatës së pavarur të gazetarëve të Serbisë dhe shoqata të gazetarëve në Lugin të Preshevës, ku kërkohet që të dënohet ky akt, që cënon të drejtën e gazetarëve.